Infrastruktura e rënuar rrugore në qytet mbetet ndër problemet më shqetësuese për komunitetin. Situata mbetet tepër problematike, sidomos në zonat periferike të Durrësit, ku dhe investimet në infrastrukturën rrugore kanë munguar apo kanë qenë me pikatore. Pamjet që shihni në ekran i përkasin rrugës së Ballgjinëve në lagjen 14 të qytetit, e njohur si zona e Shkozetit. Jan banorët e zonës ata që e vuajnë më shumë se kushdo këtë situatë. Ata shprehen se kjo gjendje është prej vitesh dhe askush nuk është interesuar për ta ndryshuar këtë realitet me të cilin ata përballen çdo ditë. Për këtë rrugë si banor, ku bëshi, janë kalamat, i vemi për shkollë. E vin, do të imash nga dorat i nxerë të të shkollë. Sa ko ka në këtë gjendje? Kjo ka ja 8 vjetë. A është interesuar dikush? Askush, erdhën një herë para votimeve, i hodhën dy makina çakull atje, edhe ka gjithë puna kësaj. Edhe ata i hapnë me krah. Çakullin gjithësolle makinët e hapnë vetë me krah, popli. Ja, si që gjendje. Çfarë kërkoni? Çfarë kërkoni? Çfarë kërkojnë? Ne të pasë në nështrojnë, në hijim të metërinë, të plerët, këto... Ne i paguem me takse, me gjitha. Tani rrugët e mira është të bëhen, tani që do themi ne? Sa ko ka në këtë gjendje? Po këshu ka qenë gjithmonë kjo. A është interesuar dikush? Asnjë nuk është interesuar. Vallaj kjo duket, nuk është puna se, po themi ne, makinat shkatrohen. Fëmijët s'ka ku ikin shkollë njerë, nuk kalojnë dot. Mëngjes për mëngjes do ikim për shkollë. Lagështina këtu njerë dhe këto grope, këto të gjitha vëllaj se di. Ta thonë janë morë 20 lekët e kësajt rrugë. Asë njerë se shbo. Êshtë interesuar dikush nga bashkia për ta reguluar këtë rrugë? Po që ka shku lagja, jo po do për të vim fondet, jo ku s'kartë rada një nga ju, ku se mori vesh. Cila është thirrja juaj për strukturat vendore? Vëllaj, i themi që dvejt dorë, la, vejt dorë. A do vi ajo, i vje për vota, do të bojmë, erdhën prap zgjedhjet vendore. E zëlla të shofi, mos të bëjë pese rrugën e plajit, e zëlla u dhe një këtej, që do kjo, asë i sen zdo. Shqetësimi është shumë e madhë, unë të pak të në këtu janë banore prej 20 vjetësh, që e kam parë këtë rrugë skandal, këtu dhe më thënë duket se të pak të në për fëmijët që shkën në shkollë, për plakat që s'kanë guxim dalin të dera, për lek shtirën vetë banorëve që ashtu që futët ujë në shtëpi sa herë bjen shia po këshu kanalet që s'ka kullime, për çdo gjë është shqetësim. A është interesuar dikush nga strukturat vendore për të rregulluar këtë rrugë? Po, janë shqetësuar vetëm në kohën kur ato duan të marrin votimet. I lutem shumë që të vendor të bëjnë të punojnë për këtë vend sepse populli ka marrë fund. Gjynaf që jemi katandis kështu s'meritojmë ne. Ja, gropa, balte, mave, ne s'dim ku të shkojmë, unë bara 50 vjetë që rjetoj këtë rrugë, nuk ka turpë. A është interesuar dikush? Asë kush. A i bashkisonë, a se ka marrë mundimi të vitë që kojë njërë të qunë lagje, ja ko ka shpini, imi rritë pe kalamajt e mi, a ja se ka lënë gropë, nuk është gjënafe. Cira është thirja juaj për strukturat e pushtetit vendorë? Po që thirja të themu një shkretje? Sa më mirë të bëhet gjaja, a që më mirë është për neve. Po si pas të rezisë, unë edhe gjepin të efti, edhe gjepin të atë, a miru pafshim. Për balë realiteteve të tila shgënjuse, mbeten si zërat të largët si në hares, premtimet e pambajtura të pushtetarve vendorë dhe në përfushata elektorale, duke premtuar realitete krejtë të tjera nga ato me të cilat për balë e misotë.